Megjithatë, sipas Senatos në Kosovë ka rritje të tensioneve, kështu është shprehur sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg, kur ka folur për praninë e Aleancës Veri Atlantike nëpërmjet misionit të saj KFOR në Kosovë. Në nisje të takimit dyditor të ministrave të mbrojtjes së vendeve anëtare të NATO-s, Stoltenberg mbajti konferencë të përbashkët me presidentin e Ukrainës Volodymyr Zelensky. Ai tha se ka rritje të tensioneve në Kosovë, prandaj është e rëndësishme që NATO-ja ka rritur praninë e saj në këtë vend. Takimi i ministrave të mbrojtjes së aleancës bëhet me 11 dhe 12 tetor në Bruksel. Tensione ka